Ora News shpesh ka trajtuar histori njerëzore ku nëpërmjet ekranit kemi përcjellë thirrjet e tyre për ndihmë. Faleminderit fundjavës ndryshe që na ndihmoi. Edhe Ora News-i falenderoj, edhe gazetarën. Shumë qytetarë kanë kontribuar duke i ndihmuar. Shumë të tjera Ora News i kanë ndjekur hap pas hapi, që sadoherë të kenë nevojë, të paktën të sigurojmë ushqim. Dy familje në Babru dhe një në Laprak u ndihmuan së fundmi nga fundjava ndryshe me pako ushqimore dhe veshmbathje. Sa herë që Ora News na kërkon ndihmë dhe ne bashkëpunim me Ora News-in gjithmonë, bashkëpunojmë për të ndihmuar familjet në nevojë. Teksa dhuruam ndihmat, as falënderimet nuk munguan. Faleminderit Ora News, faleminderit juve. Faleminderit fundjavës ndryshe sepse kemi nevojë, se kam çunin e smurë.